duke pas gjithë këto të ftuar në studio me mendimet e tyre të vëra, duke pasur edhe femra të tjera si Alesia dhe Hilda, sigurisht që e bën këtë emision akoma më të gjallë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Na e ktheu mirë dhe ne ekipi. Meqë e ftuara ishte. Po pra, vetëm me gëzimin Redin dhe ty Manushi të bëre emisioni. Nuk e pjesë të ftuar. Rëndësika që e ktheu qokës. Ne jemi të qokës, ta vran fat.